Socialistët dhe demokratët shkëmbyen sot replika mbi zgjedhjet vendore në kuvend 10 ditë pas fitores së thellë dhe të majtëve, ndonse gjatë fushatës nuk u zhvillua asnjë ballafaqim mes kandidatëve të tyre për kryebashkiak. Kryeministri Edi Rama tha se fitoria e thellë e Partisë Socialiste që ai drejton tregoi se qytetarët braktisën opozitën, e cila nuk ka më të drejtë të flasë në emër të tyre, derisa mori prej tyre një rezultat aq të ulët në zgjedhjet vendore. Nuk ka pasur përgjigje më spektakolare nga shqiptarët se sa ajo 14 majit për gjithë. Për gjithë. Më shumë se sa fitoria jon, ajo është disfata absolute e politikës që bartet nga gjithë ju që vini këtu dhe këndoni dokra tue. Kryeministri Rama e ndërtoi gjithë fushatën socialiste mbi refuzimin e kandidatëve opozitar si përfaqësuese ish kryeministri Sali Berisha i shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike dhe kryetari i ri i grupit parlamentar të saj Gazmend Bardhi theksoi se Partia Socialiste e mbështeti gjithë fushatën e vet tek aleati non grata Tom Doshi, i cili drejton Partinë Socialdemokrate dhe në kuvend është në krah socialistëve. Në zgjedhjet vendore Partia Socialdemokrate doli forca 4 në shkallë vendi. Një këmbë të pushtetit në Durrës ja ka garantuar Vangjush Dako, i damkosur non grata për cilën ai hesht dhe nuk flet, një këmbë në Shkodër të pushtetit ti ja ka garantuar Tom Doshi, non grata për cilën ai nuk flet, dhe vjen këtu dhe në vend që t'jap llogari për masakrën që bëri në 14 maj, merret 35 minuta nga 36 që foli kryeministri me opozitën. Gjatë diskutimeve mbi rritjen e pagave të administratës dhe ligjvënësve, socialistët renditën sot një seri shifrash mbi përmirësimin e ekonomisë, eksporteve, turizmit dhe punësimit. Kryeministri Rama tha se qytetarët votuan për kandidatet e Partisë Socialiste në zgjedhjet vendore, duke konfirmuar sërish mirëqeverisjen e kësaj partie. Ekonomia është rritur, ndryshe nga çfarë është thënë këtu dhe ndryshe nga çfarë parashikonin ata të cilët jetojnë me pasqyra të tilla, papunësia është në nivelet e para pandemisë, konsumi është rritur. Por opozita shprehu shqetësimi pse qeveria nuk ka sjellë në 10 vite asnjë projekt ligj për rritje pagash, edhe pse çmimet janë dyfishuar, por e solli pikërisht tani një projekt të pastudiuar me rastin e zgjedhjeve vendore dhe e bëri temë kryesore të premtimeve elektorale. Zoti Bardhi kujtoi se Partia Socialiste ka hedhur poshtë në këto 11 vite çdo propozim të opozitës për rritje pagash përballë tregjeve të çekuilibruara. Edi Rama ndryshe thot dhe ndryshe bën. Do të ketë ulje të informalitetit, as mos e prisni gjë të tillë. Tatime do të mbledhin më shumë para, deri tani nuk ka asnjë përmirësim domethënës që të mbështes këtë tezë, por të mos thënë që mbledhja e të ardhurave është përkeqësuar. Do të ketë më pak kontraband në dogana, larg qoftë që Edi Rama të prek anijet e kontrabandës karburantëve të oligarkëve me cilët ndanë gjithë pasuritë e vendit. Në zgjedhjet vendore të 14 majit, Partia Socialiste fitoi 53 nga 61 bashki të vendit, 7 bashki i fitoi koalicioni Bashk Fitoj me Partisë së Lirisë me mbështetjet e ish kryeministrit Berisha dhe një bashki u fitua në Finiq nga Mega, minoriteti etnik grek për të ardhmen. Sipas vëzhguesve ndërkombëtar, zgjedhjet u mbizatuan nga polarizimi politik, nga ndarjet e thella mes opozitës, ndërsa gjatë fushatës nuk u trajtuan çështje të rëndësishme për komunitetet vendore. Në raportin paraprak të monitorimit, ata theksuan se mbeteshin shqetësuese keqpërdorimi i burimeve shtetërore për fushatë, si dhe pretendimet për blerje votash dhe presione mbi votuesit dhe administratën. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.